grupi? Ku është grupi? Drini nuk e di a bëhet, po kemi është sigurt po ja kol Drini. Po na shkruan te WhatsApp-i, kështu që besoj se është gati për futur, nëse nuk vazhdon të jetë akoma te ai vend i bukur ku ishte se e pash një fotim në Instagram. Monikën fut ndërkohë, pa të fillojën se mezi po presa, po. O, ja kam çu pra Monikës, po Monika... A filloj ta bullizoj dhe unë atë Kristin që të kënaqem, apo si është historia? Se unë njihem për bullizime në Big Brother, e kupton, kështu që le të shpërthejnë dhe të gjitha komentet kundra meje që më marrin. Ama mos kur do iki ky viktimizimi, pa zotin. Me para më shkruajtë në ca komente edhe në Instagram, da Sara, bullizimi nuk është kështu sado se bëra ca postime në Instagram. Po Drinta kam dërguar. Duhet opinionin publik, duke i thënë që Big Brotheri nuk është shkolla fëmijësim, sepse thonë jo po fëmia, jo po ne kemi fëmijët, çfarë presim nga fëmijët. Big Brotheri është një program margëtues, Big Brotheri nuk është as një vend ku ne duhet na rikthej ke komunizmi dhe të dëgjojmë prezantuesit apo opinionistët që na thonë që duhet të bëjmë autokritik kur jemi aty brenda. Prandaj unë sfutem aty brenda. Prandaj kur i shoh ata të zinjt aty them mirë ata se kur vjen puna që nevrikose o prezantuesi, o opinionistët bëhet shumë e vështirë që ti përballosh dhe për i tip si puna ime është çik e vështirë. Është kthyer shoqëria shqiptare nga ai bullizimi në masë në autokritika dhe morali dhe tani aty brenda jemi në Big Brother. Nuk po flasim për një personazh i cili është i mirë i dheu dhe i ran qaf. Është personazhi vetëm antagonist që ka ky Big deri tash se vi pas ka aty mrena, domethënë nesër. Me disa përjashtime shumë të vogla të tipit Stine, Mirgjikes, Lorea, ti që janë VIP aty. Edhe Vrenuzi është kur do zemen këto shqiptarët që mos bim pre provokimeve të këtyre që bëjnë si viktima. Po si ka mundësi ky zotria shkapërcej murin e ditës se ku ishte dera sekrete që të nxirrte brenda ke dhoma surprizave. Po tani, ore koska kanë thonë që ne jemi popull dele. Ne bëjmë gjithmonë me dikë që po viktimën. A kupton? Ndërkohë që ai ka kërkuar këtë lojë, Kristi ka kërkuar këtë lojë që ta bullizojnë, sepse do të bëjë si viktim. Nuk po ju asnjëherë nuk e di pse, ja kam dërguar 2 herë. Edhe domethënë kjo është tmerr, që vazhdojnë e bëjnë budalliqet e këtyre me viktimizime. Ma bëm te Kristin, more, se kështu, çdo big, në çdo big. Jo tani se konta kap nga thelbi, se me që do me u viktimizu ky Kristi. Tani Kristi e di që pas kanë buzë se ta ashtë burra si puna jote më kanë këtë, si këtë mua këtu kanë, pas di shkuta e di shkuta. Ke internet, o Dasara nuk ke internet, Dasara fiku se s'ke internet, Dasara... Ua, unë të dëgjoj shumë mirë ty. Po ty më dëgjon, po disi dje zëri ty, si karoca 2 të vjen. Nuk e di pse nuk të vjen fare. Ja, prap s'ke internet. Nuk ke, të vjen zëri me këmëk. Po tani? Po tani. Tashi qik më ndryshe. Po tani. Erdi? Jo, ke këtë bën. Hapi qik me mame. Dëgjojmë mirë aty. Na thot mame. Se më duke ke ti mirë, dje ty drëng. Dëgjoj. O Dasara. Po është ajo që thash, problemi është që këto domethënë nuk e di pse kanë këtë pikë të dobët të punën e bullizimit, se pastaj u kthehet bumerang edhe këtyre vet, se ju del për te pritshmërive kjo mbrojtje që fillojnë të viktimizohen këto pastaj, edhe nuk dinë se si të bëjnë. Kështu që ora rrini qetë se nuk del Seno, se Seno s'ka bënë gjë për të bullizuar dhe për dal. Dhe mos harroni se janë dyshja prap vazhdoj ta them janë mod kërkumit dhe mod klikumit. I pam këto 4 ditë që s'kan qenë me Ilirin bashkë me njëri tjetrin, se si ka qenë Iliri, sa batuta ka pas dhe sa kanë marrë batutat Ilirit. Po hajde, po normal mos e shqiptari vdes, po pa njërin që qaravitet. A kupton? Po ne jemi nga ato që ne për politikanët kur i shohim duke u qaravitur, ama se gjunaf le dalë, ama se gjunaf se e ka bë këtë. Ky popull pra jemi ne. Ne mjafton që shohim duke që qaravitet i çik, edhe fillojmë të bëjmë si po hajde, Kristi me zish po priste, Kristi e ka dash këtë lojë. Ore Kristi po e kërkon këtë lojë. Mendoj që shoqëria shqiptare është në një krizë shumë serioze identiteti, po krizë serioze. Ka fare, nuk ka identitet. Ndërkohë që vriten njerëzit rrugëve,
se ndërkohë vriten njerëzit rrugëve. Ora nuk del se në rrini morali i lartë, e kupton ky morali i lartë dhe të lutem se kjo nuk është e ishme që të bëhet, e kupton? Dhe legjitimohet i keqi, edhe legjitimohet ai i keqi dhe ngrihet në pjedestal. Dhe ai që vërtet është i abuzuari, po themi, ai del i keqi. Dhe nuk ka sa pa një skutëri. E kupton? Ore, më fal, po mirë si nuk i bëri përshtypje këtit, kur i tha unë të vinë në qafë, të erdha në qafë. Çfarë do më thonë kjo që na bëjnë to moralistat e këto që janë prek me fjalët e? Çfarë do më thonë kjo fjala të erdha në qafë? Le dalim të ma spjegojnë që këto zotrit që kemi këtu dhe këto zonjat. Hajër se kam qef. Tek ajo qafa jote e qilbër, nuk ka asnjë problem. Jo, nuk është, jo mën. Po s'qe ka ky, o nuk del seno. Jo, po është mërzit vllai ke shtëpia Kristit. Kristit është mërzit vllai ke shtëpia, e kupton apo jo? Ore, pyesin veten këto kur Big Brother që gjëja e parë dhe njerëzit e parë që do e hanë janë familja. E din këto që përpara, e di Kristi që përpara vëllezërve të tij është gruaja a jam okay me veten time. A jam okay me veten time, le të thoj çfarë dojmë njerëzit, më intereson më çfarë thonë ti, ti pra shko sa je. Okay me veten tënde, je shumë okay. Çfarë problemi ke? Në qoftë se është gay. Thot më vlla që është gay. Po s'ka rëndësi, ore tjetë çfarë dojmë, nuk ka rëndësi ajo tjetër. Provo dhe thuaja aty që s'është që je. Provo dhe thuaja aty që s'është që je. Edhe kjo çështja e gjithë këtij komunitetit LGBTQRTRP, që vazhdojnë dhe bëjnë viktimën, edhe nuk dalin thonë aty, po jam, du t'jem, ja, po na lëndohet vllai, po na lëndohet motra, po ti je 30 vjeç, mos je kalama. Po në madhe se lëndohet motra, ik fik jetën tate, rri me këtë dush, le të qaj mami dhe babi, ke shtëpia. Edhe unë do qaj larg qoftë nëse vajza ime, po nuk do ta mësoj të gënjej, kjo është pak e sigurt. As të mashtroj. Edhe pse nuk merren njerëzit me njerëz të këtij komuniteti dhe të analizojnë faktin që këta gënjejnë njerëzit e shtëpisë, njerëzit e dashur dhe nuk i thon të vërtetën e tyre të identitetit seksual. Unë e marr parasysh dhe kur marr shembull vajzën time për vëllezërit e Kristit bëhet vonë fare. Nëse unë marr parasysh vajzën time, nëse është do më dhëmbi mua, do qaj unë, do më vi keq mua, po do jetë më e rëndësishme që ajo mos më gënjej mua dhe gjithë njerëzit? Apo jo? Apo jo? Dëgjoj, problemi është ta thash mund vini natë që pse shqiptarët gjithmonë bëjnë me këto që bëjnë viktimizime, se këto viktimizime domethënë na kanë shpif për çdo gjë. Viktimizim për çdo gjë të mundshme. Edhe ai e ka kërku këtë, më kupton që ai ka kërku që ditë një që ta paragjykojnë. Ai e ka kërku nga gjithë. Dhe ku e ka pa? Ka pak të këto njerëzit që janë çik impulsiv. Të këto që mund t'ja nxjerrë çik goja. Po çfarë thut pa ta thash, ja ku ke fjalë më të ndyrë se ajo të erdha në qaf nuk ka. A fërkoj me dhe të vinë qaf, çfarë do më thonë kjo? Po si nuk u kapën me këtë më? Po si nuk u kapën me këto, unë nuk e kuptova si nuk u kapën me këtë fjalë. Vetëm Monika u kapi çik edhe u anashkalu kjo gjëja. Pra nuk ishte ajo për mos të kap. Monika e drodhi mbasi jo ti Monika, ajo Monika tjetër. Dhe ajo e drodhi në momentin që i erdhën mesazhet në celular dhe filloi ta ndronte pak se publiku nuk është se ishin gjithë me qëndrim që mbajtën. As opinionistët, as Ledioni dhe madje për e parë arbrit i doli situata nga dora si asnjëherë tjetër. Për çfarë ishte muhabeti? Se dëgjova. Po për këto viktimizime të Monika që na ka shpif në çdo bik do dali dikush viktimizohet. A unë them ai e ka kërku këtë gjë. Me ziç ka prit që me kërku që tjerë ta bullizojnë, jo po flet me zot hodjo po. Ishte përgatitur edhe fjalët që bajnë për këtë punë. Po ai për loj ka vajt atje. Po pra, po pse? Po për loj ka vajt atje. Po më edhe ai staj. Mu më dukesh zënjush, dhe çfarë po jo mos ke të drejti, pa lejeni na tani mos. A më lejeni të? Po si mos kam, pas kam të ti pas ke vajt për loj dhe unë nuk po los me nervat të tua. Po luaj më, nëse ke tru, luaj me tru. Mos luaj me ofendime. Ai që ofendon është i dobët Meridian. Mua më dukesh. Meridian, ai që fillon të ofendoj aty ku nuk mban dhe s'ka të drejt fare, është i dobët në karakter. Po ajo fjala si të duk ty Monika, fërkollet të derdhën në qaf, si të duk ty? Absolutisht, edhe ajo nuk ishte e mirë, mos kujto se ishte e mirë. Pse nuk u cek ajo? Pse u ka nuk shuaja se gjë libri ku lexohet, unë e di që lexohet. Meridian, më fal një minutë. A donte ai? O Meridian, fal. Monika, të bëj një pyetje,
Ty kur Jo, ti japi më nis. dëgjoj këtë. Po jo pra Më se ti dëgjoj e këtë ke. fjalën. Po jo pra ta Të them lutem pra ma tu. dëgjoj. Jo, po mos e humbsa se fillja është ta tërheqim bash, jo vazhdo ti dhe ik ti përpara. Ti kur merr një skenar për të mësuar diçka, si i kalon faqit, një po tre jo apo i kalon faqe për ta mësuar? Rresht për rresht. Atëherë As për kap edhe rreshtin e Kristit, pastaj ku thot kur më fërkon në vit të derdhën ty në qaf. Po pra, ai tha ai që nuk e burr, edhe ky donte t'ia vërtetonte. Po ma vërteton ndryshti, më s'ma vërteto ashtu. Po ashtu i erdhi aty për ta thënë. Ai provokoi ai nga mëngjesi deri në Okej, darkë. edhe ati kështu ju duk si me fustan. Po Qa qa më janë vjen këto në me kishte? fustan, kjo është bullizim. Kjo nuk e Ama, të drejtë. hajde më shqyqyr, Po si shqyqyr nuk është bullizim? shqiptar di fjalë Më bullizim. fal një minutë, se Meridiani nuk e di kur është futur. Unë kam me komunitetin përgjithësimi. Ç'është me ky komunitet që vetëm viktimizohet, do më qaj vllai thotë ke shtëpia po e morën vesh që jam gay. Thuajemi që je gay, është më mirë të gënjesh apo ti je gay. Ha pra, Jo, unë nuk po marrim këtë. Shumë shok gay, i du shumë, kam qenë zana gay në Tiranë. Tash ti themin që gjërat si janë. Ky viktimizim që po bëjmë, po e merrem qafë gjithë, janë bërë një komunitet që po fuqizohen me atë viktimizimin e tyre se po bëhet ataja. Nuk e kish citate, çan që kuje më që jep, pse to? Pse gënjen? Pse u bullizuaj? Pse mos ta thotë që është? E para një nuk pranojnë që po bullizohet ai. Ta pranoj ai që është. E para nuk po flasim tu e pranon ai apo se pranon ai. Po dhe po ta pranoj nuk ka pse përsëri të bullizohet. Edhe po ta pranoj nuk ka nevojë të bullizohet. Sepse kjo është e turshme e dashur. Është e turshme edhe se kur ta pranoj ai, edhe të mos e pranoj. Po edhe nuk është e mirë kjo gjëja që me që un jam kështu, ti hajde tani dhe më shaj. Është ignorancë totale. Ignorancë totale dhe nga kjo po vuajmë, nga ignoranca, jo nga mos pranimi. Se ne edhe kur i kanë pranuar, edhe kur kanë dalë pro, janë masakruar. Janë masakruar nga ajo shqiptaria, nga ky maskilizmi që kemi neve. Maskilizmi, po. Po Stine, ç'mendim keni për Stinen? Se unë jam tim Stine sonte. Stine, për mua, pas Krisit ka që më i mirë nga gjithë, se kam parë tërë javën, i sakt, e bën atë lojën ashtu si që do dhe e qonë ujë aty ku e do. Po sonte në diskutimin që bëri me Ledionin? Jo, nuk jam dakord. Po Stine për mua ka qenë shumë shumë i mirë. Përgjigje, kështu që dëgjoj, disa janë to si puna këtyre adresave falco, janë si njerëzit pa shtyllë kurrizor që nuk kanë mbyll dhe menere me komentu për shembull me adresën e vet, sepse janë njerëz që e kanë jetën e tyre zi, janë njerëz që janë të vutë, janë njerëz që kanë zili dhe çunë xhajes, janë njerëz që kanë zili janë të prapambetur. Janë të prapambetur. Edhe fillojmë. Edhe vjen Sarma për shembull, si kjo Sara 1777 për shembull, kjo duket që do të njëri që do jetë zi. Nga koka ke komët, nga fisike... Po, mi më dhe ti mos ja jep kënaqësinë Sarës 777. Jo, po them, janë si puna kësaj dhe këtyre tjerë që nuk kanë bythë dhe menere, për shembull me dalë me fytyrë siç dalim ne, që të paktën e themi opinionin siç e mendojmë. Keq apo mirë ta gjykojnë, po këto që s'kan karakter, ne jemi të rrethuar. E keni vënë kush bë moral në Shqipëri? Në Shqipëri të bë moral hajduti, të bë moral baxhella, të bë moral prostituta, të bë moral. Fundi botës është tuk e ne. Jo më është e vërtet. Është e vërtet. Meridian mos e kalon në ofendime, mos të bie përsëri. O Monika, edhe një herë tjetër të kuptosh tash kush të bën moral në Shqipëri. Ka rëndësi, unë e di shpirt, por duhet të kuptosh një gjë. Priveç paftësisë dhe çmimit që kanë. Ti hyre si zoj duke lut, vetëm se hyre në vas ty të bë moral. Ç'a bëre ti? Jo një sekond, jo më jo. Po jo pa pse për ty s'pas ka gjë dhe për këto që viktimizohen ka gjë. Pse? Arsyeja. Ose ka të bëj konceptin mënyra se si jam rritur unë. O Monika, çfarë bëre ti? Jo më jo, çfarë bëre ke vasët? I ngrejtë komët me njëri. Bëre porno aty. Unë ta shijova vaskën time, momentin tim. Po pse ti të kryzuan? Dakor, pse ty të kryzuan që nuk deshe të viktimizoje dhe këto që viktimizohen këto nuk i kryzojnë. Po jo pra se kjo ka të bëj shiko. E para njërë unë jam rritur komplet Meridian, unë jam rritur komplet ndryshe dhe kam një botë kuptim shumë ndryshe. Jam e lirë në mendimet e mia. Ama nuk dua të bëjmë kur viktime atyre njerëzve që për mua janë ignorant, vinë nga padia, vinë nga mos si them, jeta e tyre bosh që kanë pas.
njerëzit kur kanë jenë bosh, dije që janë njerëzit që të masakrojnë më shumë. Tani i Jo kthehemi bosh, Bigut. po e kanë kështu të zezë. Po bosh pra sepse dhe koha vetë i prodhoi një 10 vjeçar, provoi njerëzit bosh, ju dha mundësinë. Tani pse na acaron se dhe mua? Ja Po se ti do- shikoj ja se tani doli si është Armela. mbushur televizionet. Shifi që Me se këto doli pra janë Armela. mbushur me përputhjen. Ke desarën këtu një super gazetare të del dhe një tjetër. Edhe ajo zi me lidh dy llafe, dalin këta dhe e klikojnë. Ja se Ti ke qenë filloi një doli nga ata, Armela. ti ke qenë një nga ata që ke suportuar njeriu më mashtrues që ka pas historia. Po ka qenë E super Big lojtar, Brother. more. Ka qenë super lojtar. Nuk ka qenë lojtar, ka qenë mashtrues. Super lojtar. Mashtrues. Super lojtar. Mashtrues nga fillimi deri në fund. Monika Mashtrues. ka qenë super lojtar. Dhe jo vetëm kaq, po ka cikur pikët më të dobta të lojës, sepse ti e di shumë mirë që ti kur futesh në një kompeticion ose në Big Brother, firmos sa kontrata aty. Ke 1 pik, 2 pik, 3 pika, 4 pika, të 5 pikat janë shkelur. Cilat pika mu? Tani nuk kemi biget e tjera, kemi këtë big. Kur të jemi Po pra, tek për tek ta tregoj unë. Ti e Edhe the. ti e di më mirë se sa unë, po hajde tani. Se ke Hajde. shkruar ato kontratat që të mos ofendohen gratë,